Po ftoj në skenë gazetaren Fjolla Sinani, e cila do të ndajë çmimet për Best Styling dhe Best Couple. Vazhdojmë me nominimet. Best Styling. Masi kom me nda çmimin Best Styling, kisha dashtë me falenderu sallonin Fjolla Sebi. Së pari falenderoj Zikon për ftesën. Fitusja Lori, nuk je ti. Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve. Është emocion të jesh këtu në skenë, në këtë skenë të mrekullueshme. Urime, urime për këtë spektakël të mrekullueshëm Ziko TV dhe Zhurmës. Ë, është hera e dytë që unë marr një çmim për styling ose për dukjen time më të mirë. Shpresoj që herëve të tjera mos duket, mos të shikojmë vetëm dukjen dhe stylingun, por edhe anët e tjera që besoj që i kanë videoklipet e mia. Faleminderit të gjithëve, jeni të mrekullueshëm. Mua një puthje për të gjithë.